Prokuroria e Krimeve të Rënda kërkon arrest me burg për Fadil Kasemin, ekzekutorin e ish bashkëshortes së tij, gjyqtares Filde Safizi. Mbi të akuzuarin rëndojnë tre akuza: vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare, armbajtje pa leje dhe rëmbim personi. Prokuroria arriti në konkluzionin se Fadil Kasemi është afruar me një pistolet në dorë tek automjeti gjyqtare Safizi, pasi kjo e fundit kishte dalë nga një parokeri, duke qelluar dhe e lënë të vdekur në vend. Për t'u fshirë krimit, autori ka prerë rrugën një furgoni, të cilit i ka kërkuar ta largonte nga vendngjarja duke hipur me forcë në automjet. Pasi ka hipur në furgon, drejtuesi devijoi rrugën duke e futur automjetin e tij brenda komisionatit të policisë numër 1 në Tiranë, ku më pas forcat e rendit kanë bërë kapje në flagrancë të Fadil Kasemit, duke i hequr pistoletën që mbante në dorë. Pasi është kapur, Fadil Kasemi nuk ka pranuar të flasë për ngjarjen. Në kodin penal, vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare parashikohet deri në burgim të përjetshëm. Arrëmbajtja pa leje sanksionohet nga 1 deri në 5 vite burg, ndërsa rëmbimi i personit parashikon 10 deri në 20 vite burg. I akuzuari Fadil Kasemi rrezikon dënimin maksimal, duke qenë se ndaj tij ekziston dhe precedenti i mërparshëm i dhunës në familje dhe arrëmbajtjes pa leje në vitin 2015. Gjykata e Krimeve të Rënda do të vendosë masën e sigurisë ndaj të akuzuarit Fadil Kasemi, ditën e diel ora 10:30.